Zoti Berisha, në qofë se do kishte respektuar vendimin e marë, vendimin e marë për mas sigurie, vendimin e parë që ishte detyrim paraqitje, këto debate nuk do ekzistonin. Dhe kjo dhe shqetësimi, dhe kjo problematike ligjore nuk dhe ishte ekzistente. Unë e kam bajtu shëndrimin tim, për shkak sepse edhe jam pak, për shkak të angazhimin tim publik, po gjithashtu mundohem që të interpretoj dhe të jemi njëri racional brenda parimeve dhe ligjore të së drejtës. Pra, pavarësisht interesave të mia politike, unë mundohem të jemi drejt me publikun dhe të kemi raport të drejt me të vërtetën. Zoti Berisha nuk e respektove vendimin e gjykatës, pra nuk zgjodhi rrugët ligjore kur fillovi procedimin ndaj tij, po vendosi ta përdorte për efekte politike. Domethënë, ai e kuptovi që një Berish i martirizuar, një Berish e cilë paraqet problematikën dhe procesin ligjor në kuadër të një goditje politike, pra sikur po goditet lideri i opozitës, dhe unë kam thënë pavarësisht sa jeni gjykim, nuk ka vajtur për veprimet që i ka bërë gjatë ushtrimit të mandatit, qoftë si kryetari lëvizjes së rithemelimit, qoftë si një deputet i opozitës, por është marrë në tim për shkak të ushtrimit të funksionit si ish kryeminist i Republikës së Shqipërisë. Pra është marrë i pandehur Sani Berisha në cilësinë e kryeministrit, jo në cilësinë e liderit të opozitës. Nëse do ishte në gjykim, për shembull ku dëgjon për rastin e 8 janarit dhe sulmit që i bën selisë opozitës në atë kohë, ose për ndonjë veprim tjetër, pra për ndonjë protestë, për ndonjë deklaratë publike, atëherë po. Ai e ndoqi të rrugë për pasur aksione politike ose për të rritur se tuaj aksionet e veta politike dhe normalisht do veprim ka disa pasoja dhe ka disa kosto. E ka thënë shumë sakte Epikuri zonjë, njësoj siç mendon që një arsye, një fakt ose një rrethan mund të zgjidhë disa probleme caktuara, ja mund të krijojë probleme edhe më të mëdha. Ne jemi përballë të faktit.